Pamjet e sherit, si nisi konflikti që u mbyll me një të vdekur dhe dy të plagosur në ish blok. Dalin pamjet e një sheri të ndodhur rreth një javë më parë në një lokal në Tiranë, I cili duket se është bërë shkak për konfliktin me një të vdekur dhe dy të plagosur në zonën e ish blokut mbrëmjen e kësaj tenteje. Një video publikuar ditën e sotme tregon pamjet kur nisi sheri dhe konflikti fizik. Dyshohet se shkak ka qenë këngëtarja, ndërsa në konflikt është përfshirë edhe I dashur I saj. Por mbrëmjen e djeshme ishte lënë takim për sqarim, takimi I cili u mbyll me plumba ku mbeti I vrar Fabiol Gaxha dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Hato.